Mirë kthehemi në studio, flasim tani për propozimin e kryeministrit Rama për debatin publik që pritet nis sa i takon mbylljes ose jo të dy platformave sociale TikTok dhe Snapchat që sipas po themi urrëtimeve dyshohet se janë dy programe të cilat burojnë më së shumti dhunën dhe bullizmin online. Për diskutuar mbi këtë çështje, un kam lidhje drejt për drejt Kadri Mane, që është ekspert i teknologjisë. Kadri, shumë faleminderit që jeni me ne. Nuk e dëgjoj Kadri, un nuk e di nëse është për faj të kufjes. Si, okay, tani po. Kadri, faleminderit. Mirë, un voj nis bisedën me një pyetje shumë të thjeshtë, a mund të mbyllet TikTok-u, pra ekzistojnë mundësitë teknike, do ta sugjeronit apo është po them një ide e gabuar në këndvështrimin tuaj? Teknikisht mund të mbyllet, pasi shteti ka në dorë, le të themi, gjithë providerat dhe ka regulator nëpërmjet AKEP-it që mund të mbylli çdo lloj websajti që mund të aksesohet nëpërmjet shtetit shqiptar. Ashtu si mbylli disa ditë më përpara disa domene rus, mund të mbylli edhe TikTok-u, pavarësisht se është një aplikacion, aksesohet nëpërmjet web serverave dhe nëpërmjet domeneve që shkojnë tek serverat e TikTok-ut. Në mendimin tënd mund të jetë një zgjidhje? Nuk jam dakord me pjesën e mbylljes plotësisht, pasi kjo do sjelli edhe dëme financiare në një grup të caktuar njerëzish, por jam dakord me një filtra shumë të rrept. Një ndër filtrat mund të jetë regjistrimi me kartën e identitetit që verifikohet që personi që bëhet regjistrohet është ai vetë. Një filtr tjetër mund të jetë nëpërmjet duke bashkëpunuar nëpërmjet me TikTok-un, me kompaninë, mund të krijojmë filtra për sa i përket moshës apo filtrat direkt që shteti ka vendosur. Për shembull, Amerika vendos këtë lloj moshën, gjenin apo çfarëdo lloj tipologjie filtri, ne sot nëpërmjet e AI-t mund ta realizojmë direkt në real time që ai personi që është vërtet ai personi dhe ato filtra plotësohen apo jo. Dhe mund mbyllet llogaria apo të fshihen postimet. Ok, nërko, Kadri, se i takon filtrave që mund të gjenerohen edhe në përmjet inteligencës artificiale. Shqipja beson se mund të aksesohet nga ky sistem për të parandaluar për shumbull fjallorin ashpër, fjallorin bullues, kontentin e papërshtatshëm, pra imazhet, është thënë që për shembull TikTok-u e blokon me njëherë një transmitim live në rast se konsumohet cigare ose elementë të tjerë që vlerësohen si të papërshtatshëm për audiencën? Është shumë më kollaj që të detektoj pamjen vizive, se gjumë. Pamja vizive, një cigare apo një lëndë narkotike është një soj si në Shqipëri, si në një shtetë të bashkimit Evropian apo në Amerikë. Dërsa gjua Shqipe është pak më engelur pas, pasi është interesi që kanë platformat e mëdhaja ndaj gjuhës tonë, pasi jemi ndoshta 5 milion banorë në gjithë trevat shqipfolse. Dhe kjo është një problem i madh, por gjithmonë AI është një machine learning e cila mëson. Do të thonë ne duhet jemi të hapur edhe shteti gjithashtu që të krijojë mekanizmat me platforma të ndryshme në rastin konkret TikTok-un që të kenë bashkëpunime dhe AI trajnohet. Në moment që këto fjalë përdoren me zhargonit të ndryshme, mund të futen në atë listë edhe inteligjenca artificiale mund t'i detektojë më shpesh edhe më shpejt këtë lloj kontenti, le të themi. Kadri, ndërkohë, si kanë vepruar shtetet të tjera me problemet që kanë lindur prej TikTok-ut? India për shembull e ka mbyllur fare, është treguar radikale, jo vetëm me TikTok-un, por me 50 e ca platforma të tjera të cilët janë kineze kryesisht dhe ka cilësuar si sigurinë kombëtare këtë gjë dhe i ka mbyllur. Ndërsa në Shabadë në Francë kanë kufizime për pjesën e personave të cilët janë të lidhur me qeverinë ose nuk aksesohen, le të themi, në network të cilët janë qeveritare. Nëse akseson wireless-in për të them të bashkisë, nuk ta lejon fare të aksesosh TikTok-un apo nëse akseson wireless-in e një shërbimi qeveritar. Ndërkohë, Kadri, një pjesë të madhe të, po themi, parandalimit dukurive të gabuara e kanë edhe denoncimet, apo jo? E dim që TikTok-u është një platformë që përdoret nga mbi 1 miliard usera, në mos gaboj. Dhe në këtë drejtim, sa e vështirë është që të adresojmë problemet në përmjet denoncimeve, dhe gjithsesi, pavarësisht vështirësive, do të sugjeroje çdo qytetar që vëren
një element të gabuar në këtë rrjet social që ta raportoj? Së fundmi, qeveria ka bërë një lëvizje, le të themi, shumë të mirë që ka lidhë një kontakt dhe një urë bashkëpunimi më të shpejt se një raportim normal. Dhe më thëmë, përveç se mund të raportosh direkt në platformë, për mund të raportosh edhe direkt në platformën shqiptare të cilët bën raportimin e rasteve të ndryshme, që mos gaboj shama, të veprimeve që ndodhin në TikTok. Raportimi ka vetëm një gjë negative që është shumë i ngadalt. Nëse ne mund të raportojmë sot një rast, ai ka bërë dëmi dhe ajo video mund të shihet 5 ditë më vonë dhe nuk kam më kuptim. Dersa teknologjia është ajo që duhet të avancojë, edhe shteti duhet të krijojë një formë presioni, le të themi, ndaj çdo lloj platforme që aksesohet në shtetin tonë, që të krijojë filtrat për gjuhën tonë më të ashpra. Ndërsa raportet pastër që duhen bërë, sepse ndihmojnë edhe algoritmin, ndihmojnë edhe mënyrën se si kupton, le të themi, ai algoritm gjuhën tonë dhe e përmirëson bllokimin sa më të shpejtë të videove problematike. Kadrit, ndërkohë, po. Fjalor, le të themi, se atyre të tjerave që nuk kanë fjalor banal dhe kanë veprime, TikTok ka njësoj si për gjithë shtetet. Ndërkohë, Kadri, thatë më herët që do t'i bënte dëm ekonomik shumë personave që mund të jenë të angazhuar në reklamimin e bizneseve, në reklamimin e produkteve. Pra është një ekonomi më vete TikTok-u. Në Shqipëri, sa dëm do të sillte realisht? Kote fundit, do më dhe si pas statistikave të Instatit, në Shqipëri nga mosha 16 deri në 76 vjeç, 82% e përdorin internetin, për format të ndryshme. Në këto 82%, 91% e këti 82% që e përdorin më shumë se njëherë. Do më thënë, ne jemi përdorus të regullt të internetit, platformave të ndryshme. Kryesisht moshat e mëdhaja përdorin Facebook dhe TikTok më së shumti. Dëmi monetar që mund t'i sjellë këtyre personave nuk është vetëm tek pjesa e reklamimit që bëjnë, që shesin produktet të ndryshme online, por shumë kanalet e tjera kanë edhe pjesën e monetizimit direkt në përmjet platformës, zbatojnë çdo lloj rregulli të mundshëm që platforma ofron, dhe TikTok-u i paguan ato, nuk i paguajnë bizneset, dhe këta janë ata më legjitimet, le të themi, ndërsa pjesa tjetër janë jo legjitim, janë në të themi punojnë në të zeza, apo deklarohen në shtetin shqiptar që i marrin lek drejt bizneseve. Kryesisht vitet e fundit është rritur ky numër i kësaj tipologjie biznesi që operon në këtë lloj forme. Shifra eksakte nuk ka, por për sa i përket disa shifrave që gjenerohen për Europën dhe për SBA-n, janë deri në 2023-shin Europa ka pasur 227 milion përdorus dhe pretendohet që do shkojë deri në 285 deri në 2028. Do të thonë është një volum shumë i madh, flasim vetëm për TikTok-un në këtë rast. Por Bashkimi Evropian i ka rritur, le të themi, lejrat e sigurisë me TikTok-un. Do të thonë Bashkimi Evropian i ka kërkuar TikTok-ut që të ngrejë zyra qendrore në Europë, që të kenë një komunikim më të drejtë dhe më të afërt me qytetarët e tyre. Ndërsa në SBA është diku te 150 milion përdorues aktiv, të cilët operojnë për ditë në këtë platformë, ku 67% e tyre janë përdorues adoleshentë, që është një shqetësim sëri akoma më i madh. Dhe ky shqetësim ka arritur edhe te prindërit që kanë arritur që të raportojnë rastet, rastet problematike të bullizmit, dhe 41% të adoleshentëve janë bullizuar më shumë se një herë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ndërsa në Europë 28%, një numër më i reduktuar, le të themi, nga gjithë ato numra që u thash më parë për sa i përket pjesës së përdorusve. Ndërkohë, Kadri, më kam dhe dy pyetje të fundit. Sparja duhet ketë një lëndë shkollore për edukimin mediatik për platformat sociale, një lëndë që do të njihte, po themi, çdo adoleshent ose minoren me themelet bazë të qasjes në internet? Duke qenë që zhvillimi i teknologjisë po ecën shumë shpejt se librat kanë qenë mbas ndoshta 5-10 vjet më pas se interneti dhe se zhvillimet e reja teknologjike që ndodhin, është shumë e domosdoshme që veç librave dhe mësuesit dhe lektorët që do japin këto të jenë të trajnuar me teknologjinë e fundit. Se ne dhe në shkolla të librave profesional që bëjmë fjalë për teknologjinë janë goxha mbrapa. Ndoshta ajo gjuhë programimi ka dalë jashtë qarkullimit
dhe shumë shkolla vazhdojnë e bëjnë. Më thënë, kjo është një shqetësim përveç pjesës edukimit, por edhe pjesës së daljes në jetë, le themi, të këti brezi me një diçka të vlefshme, me një uri të vlefshme në fund të ditës. Përveç se atyre që duhet të mësohen rregullat, për ata që abuzohet, është më rëndësishme që të dinë se si të mbrohen, dhe për ata që nuk duhet abuzojnë deri ku është limiti. Dhe pyetja e fundit, Kadri, prindrit si mund të monitorojnë fëmijët? Duhet të jetë një monitorimi drejt për drejt i kontrollit celularit, çka do të hapë një debat tjetër edhe për privatësinë e fëmijëve, apo ka programe të caktuara të cilat, po themi, monitorojnë deri në një pikë ku përdorimi i internetit nga fëmijët mund të jetë i rrezikshëm ose i dëmshëm? Disa nga provajdera shqiptar e kanë krijuar një farë logistike që mund të përdorin disa filtra, por përsëri është akoma primitiv sepse është manual dhe ti mund të bësh, le të themi, në një blacklist të gjithë domenet që ti nuk do, por nuk bëhet fjalë për content në brendësitë e tyre. Gjithashtu ka dhe disa aplikacione të cilët janë parent control, le të themi, lejohen dhe në App Store dhe në Play Store, që mund të instalohet dhe te fëmia dhe tek prindri dhe mund të shohin në kohë reale për pjesën ku janë, me kë flasin, çfarë mesazhe shohin, çdo gjë që fëmia bën, ata e shohin në kohë reale. Kjo ka një debat tjetër, dikush e përdor, dikush s'e përdor, por derisa janë në këto platforma në mënyrë legale, besoj se të drejtat, le të themi, e këtyre personave ose të drejtat e fjalës lirë nuk shkelen. E qartë. Kadri, shumë faleminderit që ishe me ne. Ju, përftesa. Urojt kemi thënë diçka me vlerë edhe për publiku në termat e qasjes ndaj internetit, por do të ecim ndërkohë në një tjetër temë e cila në gjykimin tonë si gazetar është shqetësuese, ka të bëjë me pasojat që mund të lindin mes dy familjeve të përfshira, ndoshta pa dëshirën e tyre, në këtë konflikt, dhe të gjithë urojmë që nga këtë etutje të gjendet një zgjidhje me evitimin e pasojat të tjera të rënda që mund të lindin. Në këtë drejtim do të përpiqemi të analizojmë më gjerësisht me zonjën Drita Avdyli nga dhoma kombëtare e ndërmjetësimit. Zonja Avdyli, shumë faleminderit që jeni me ne. Faleminderit për ftesën dhe sinqerisht më vjen keq dhe ngushëllime familjes për rastin në fjalë. Ngushëllime sigurisht. Megjithatë, zonja Avdyli, pikpyetja që shtrojnë të gjithë është çfarë do të ndodhë nga këtë etutje. Shqipëria është një vend që është gjithashtu indikuar nga vetgjysia, mund të gjendet një rrugë pajtimi për dy familjet? Kjo është pikpyetja e madhe, sepse humbja e ideali është e rëndë për këtë do. Në fakt, vetgjysia ka lindur për shkak të mos funksionimit proceseve gjyqësore dhe zbatimit tyre. Prandaj, në botë dhe në Shqipëri, për të gjetur zgjidhje të gjithë llojeve të konflikteve, është zgjedhur nëpërmjet ndërmjetësimit. Në këtë rast, ky ka ndodhur ky fakt, dhe ky i mitur që ka bërë këtë veprën penale, do dënohet sipas kodit penal për të mitur, që është nga mosha 14 deri në moshën 18 vjeç. Përveç kësaj që ky i mitur do shkoj tek burgu i të miturve apo institucioni në Kavaj, ne ndërmjetësimi arrim që të mund të shuaj konfliktit, pasojat e këtij konflikti që mund të degenerojë akoma më keq midis dy familjeve. Prandaj në këtë rast, por dhe në gjithë llojet e rasteve, këshillohet ndërmjetësimi. Ne do vetofrohemi në këtë rast për dy familjet. Sigurisht jo në këto momente, pasi momentet nuk janë të, pra janë momente të ndezura, janë momente për njërën familje është moment zije, për familjen tjetër moment pendese, që ne do gjejmë momentin, jemi të mirë trajnuar për të bërë ndërmjetësimi midis dy familjeve për pasojat e konflikt, jo vetëm midis dy familjeve, po edhe midis shokve, se shko, shokët dhe shoqet ndahen me grupe, ne edim edhe vetë, ne kemi të ndarë, që dhe konfliktet që mund kënë dhe pasojat mund kënë dhe në shkollë midis grupeve të shokve të dy palëve. Në fakt, unë, jo vetëm kaqë, unë do i drejtojmë dhe ministres së drejtësisë, sepse dikush prandodh një gjë në Shqipëri dhe për 3-4 ditë media
e merë në shqyrtim, shqyrtohet, por mas disa ditës kjo gjë harohet. Pra, nuk duam që të kemi shumë raste të tila, të këqia që të bëhet, jo vetëm sim, po të kryohet një procedur. Në botën, në botën për te i Shqipëris, do thot, jo në rajon, por në BE, janë futur në ndërmjetësit vetë në programet, unë dëgjova dhe parafonsin që sa të futet një program për TikTok-un, pra, po ngjeshet programin shkollor për gjëra, për çdo gjë që ndodhë, gjë që nuk është e mundur. Në fakt, programet restauruse, pra ndërmjetësimi është futur në shkollë, në gjithë shkollat e BE-s. Ne ishim në Finland, kemi qenë edhe në Gjermani, ku vetë tek shkolla, janë ato ndërmjetës të vegjër, të cilët bëjnë të gjitha shurjet e konflikteve, ku kanë sepse, jo vetëm, kjo ishte një rast fatale, por në shkollat, në gjimnaze, në shkollat në nënvjeçare, kemi grindje të shokve, të djemve dhe të vajzave, në rastet gati për ditë. Pra, dhe në këto raste, psikologu mos marrë rolin e pajtimit, pra në ato raste nuk duhet pajtohet, por duhet në këshilluar dhe janë metoda të sakta për cilat personat që bëjnë vepra penale, pra që grinden, plagosen me fik, që bëjnë vje, pra këto të rinj nga mosha, pra nga den 14 vjeç, policia duhet i dërgojnë në ndërmjetësim, sepse nuk quhet vepër penale, pra nuk dënohen. Nga mosha 14 deri në moshën 18 vjeç, është kodi penal për të mitur, ku të rinj që kryejnë vepra penale kanë masa alternative ose restauruse, pra futen, nuk futen, sepse nuk futet ky rinj, ky mitur nuk futet në burg, por do të dërgohet te institucioni i Kavajës. Pra në këto raste ndërmjetësimi është zgjidhje. Pra dhe për çështje penale mund të ketë ndërmjetësim. Patjetër, patjetër, nuk ke gjithë llojet, tek familjarët, tek divorcet, tek çështjet e civile, të pasurore, marrëdhëniet, por sidomos tek kodi për të miturit, janë masat restauruese ku ndodhin çështjet penale. Në fakt, kur doli kodi cila do të ishte thirrja juaj, zënë drita, në raport me dy familje, në rast se na dëgjojnë? Po, në këto raste duhet që në kjo metoda e ndërmjetësimit të futet dhe në shkollat nënvjeçare dhe në shkollat e mesme, dhe vetë nxënësit, jo sepse mësuesit nga një herë e shuajnë konfliktin, ose duan që mos merret vesh. Vetë polici i sigurisë e shuan konfliktin. Një gjë që shuhet, nuk mos kujtoni se konflikti u shua. Ai ndofta në një moment dizet prap. Prandaj duhet që të futen programet restauruse me ndërmjetësues në shkollë, pra vetë nxënësit të zgjidhin një ndërmjetës të vogël, i cili në rast se ka konflikte, pra bën sherr nxënësit e klasës 9, klasës 8 apo gjimnazistët që nuk janë vepra të pakta, ato të shkojnë dhe të bëjnë këto programet restauruse. Ne do jemi shumë pranë tyre që t'i trajnojmë që këto raste të minimizohen, pra të ndërgjegjësohen një fëmijët, prindrit e tyre, mësuesit, psikologët mos marrin nga një rolin e ndërmjetës, pra që ti pajtojnë palët, por të gjenë rrugët e zgjidhjes në përmjet programeve restauruse. Por, ndërkohë, kemi dy familje në tension, në angst, në gjitha format e përjetimeve të rënda. Do të bëni thirrje për qetësi në këtë moment? Po, sigurisht. Sigurisht, unë do të shkoj, do i takoj të dy familjet. Për familjen e të ndjerit, e nxënësit të vrarë, nuk është momenti, pra ne dim, jemi të mirë trajnuar, që dim dhe momentin e ndërhyrje, se nga një e ndërhyrja në një moment jo të përshtatshëm, sjell një vendim negativ. Në momentin që të shohim që familja e nxënësit Cani, i cili ndroi jetë, do jetë gati, ne do hyjmë, do ndërmjetësojmë dhe me familjen tjetër që ky konflikt mos degeneroj akoma dhe më shumë dhe cili pasoja akoma më të rënda. Por, unë i drejtojë Ministrisë së Drejtësisë për programe të restauruse si programe shkollore brënda shkollave. Gjë që është bërë në gjithë shkollat që bëhet në vëndet e BE-s. Ndërko, është në dyri, këshilla për familjen tjetër, në disa media është përmëndur fakti që nuk ka patur
një ndjesë publike, nuk e di nëse kjo ka ndodhur në formë private, megjithatë nuk mund të amendsojmë këtë drejtësi. Po ndërmjetësimi është shumë konfidencial, sepse nuk dalim dot. Pra mund të ketë ndodhur, unë vetë nuk kam qenë, por nuk di them po ose jo, por ndërmjetësimi është shumë konfidencial sepse janë gjëra shumë sensitive. Po, po. Okej, okay, ndërkohë mund gjendet një rrugë me sa më pak dëme përpara. Me sa më pak dhe që shoqëria kjo gjë ndodhi dhe ne duhet që të ndërgjegjësojmë dhe të mësojmë tani sidomos fëmijët, sepse këto janë shumë të brisht. Klasa 8, klasa 9 janë nxënës shumë të brisht, nganjëherë kanë dhe efektin negativ të gjërave të mësimit, kështu që duhen disa programe, jo mësimi, se tani nxënësit kanë filluar dhe mos mësojnë shumë. Unë jam pedagoge në universitet, pra duhet jemi më shumë mentor se sa mësues. Pra të gjejmë metoda restauruse për këto raste. Do vetë ofrohemi vetë dhe këshillat janë për të parë dhe për të njohur kodin penal, pra kodin e drejtësisë penale për të miturit që të bëhet trajnime dhe takime në shkollat nënvjeçare për klasat e 8-ta dhe të 9-ta dhe për gjimnazin që të parandalojnë, pra të mësojnë të rinjt që mos të bëjnë këto vepra penale dhe nëse kryejnë këto vepra penale, ato jo të dënohen sepse nuk i ka ligji, por të bëjmë disa programe restauruse, do të thotë që të punojnë tek shkolla, do të nuk duan tek shkolla vetë se njohin nxënësit, po të bëjmë disa punë, themi ne, vullnetare në një shkollë tjetër ose në një mjedis, që ta kuptojnë dhe ato që veprimin që bën, pra këto vepra penale mos ta përsërisin herë tjetër. E qartë, zënë Abdyti, shumë faleminderit. Faleminderit. Që ishit në ne dhe uroj të keni sukses në përpjekjen tuaj për t'i dhënë fund. Do të dëmë pjesë e takimit me ju që t'i tregoj rezultatin. Po, po, me shumë kënaqësi në rast se edhe të kemi zhvillime të mira në këtë drejtim dhe urojmë të jetë kështu për të mirën e dy familjeve. Mirë, do të shkojmë në publicitet, kthehemi vetëm pas pak.